Fakti që ke sukses tani në biznesin tënd, nuk do të thotë se ky sukses do të jetë për gjithë jetën. Ka ndodhur që e ke mbyllë muajin edhe ke qenë shumë i suksesshëm edhe gjithë stafi happy, e kapëm targetin, Ka ndodhur? Yes. Ka ndodhur gjithë. Po pse ka ndodhur kjo? Pyetja më e vështirë që mund t'i bësh vetes është pse un pata sukses. Edhe ta them un dy mundësitë vetme që mund të ekzistojnë pse ti ke pasur sukses. Suksesi i parë është që ti urime, ke ndërtuar një proces shumë të mirë pune, ku ti ke ndërtuar disa aktivitete të renditura njëra pas tjetrës, që në gjuhën teknike quhet procese pune, procedura, pra disa aktivitete të renditura njëra pas tjetrës, të cilët parashikojnë një rezultat të suksesshëm. Për shembull, kam, po themi, po marrë vetëm këtë gjë, kam 5 closer profesionist, realizojnë 1 milion euro. Okej? Okay? Thjesht, good. Po se kur të marrë 6, po se kur të marrë 1 tjetër më shumë. Atëherë, unë kam 5 closer shumë të mirë, të cilën më prodhojnë 1 milion euro. Nëse unë përsëri sistemin, marrë dhe 1 closer tjetër, bëj 6 closer, atëherë teorikisht i bie që nga 1 milion, unë shkoj në 1.2, 1.3, 1.4, varet. Ky është që ti e di se nga ke suksesin, edhe ke suksesin nga closerat. Arsyeja e parë pse ti ke sukses. Arsyeja e dytë kush është? Arsyeja e dytë është që ti ke punuar më përpara, ke pas një aktivitet shumë të mirë dhe tani po gjeneron frytet e asaj pune. Për shembull, ke bërë një reklam, ke bërë një marketing të fuqishëm 3 muaj dhe tani po ka suksese. Ke bërë një USP, një gjetje, një zbulim, një unique selling proposition të biznesit tënd, pra ke gjetë një hook të mirë edhe tani po kor rezultatin e asaj që ti ke mbjellë më përpara. Ha, u bre çik teorik. Okej, okay, ja t'japim një shembull. Për shembull, këtu në Tiranë është një kompani makinë taksish, të cilët ka futur Tesla. Okej? Okay? Çfarë është kjo? Kjo është një USP, Unique Selling Proposition, ka futur diçka të re. Edhe unë, konsumatori, klienti, thot, për të njëjtën pagesë, sepse me taksit janë me taksimetër. Atëherë ai thot, për të njëjtën pagesë, unë pse po marr një taksi ndryshe, kur unë kam ëndër Teslën. Unë kam ëndër Elon Muskun, ne kam shumë qejf Teslën. Tesla është ëndra ime, është wow, është experience. Atëherë, të gjithë do të urren tek Tesla. Edhe thot, do marrë vetëm këtë lloj taksie sepse kjo ka Tesla. Tesla. Atëherë çfarë ndodhi këtu? Kompania ka një boom, ka një sukses të madh tani. Pse? Sepse ka marr Tesla, pra ka ndërtuar, ka krijuar një USP. Tash kjo është e kaluara. Ti tani po merr rezultate. Okej? Okay? Po pastaj a është kjo për më vonë? A është kjo për gjithë jetën? Dyshoj. Pse? Sepse më njëherë sapo konkurenti yt mëson nga ty që ti ke një unique selling proposition të tillë, pra që ti ke fut testën, edhe ai fut testën. Atëherë, në afatgjat, mbas një periudhë kohe, ky lloj bumi që ti ke tani në këto momente, nuk do të të përsëritet më, sepse ti këtë bum që ke e ke nga kjo lloj huku, nga kjo lloj unique selling proposition. Që më vonë nuk do të jetë më se do të mos gjithë tregu me makina Tesla dhe ti nuk do jesh më ai diferent, ai që bën diferencën nga gjithë tjerët. Por të duhet të gjesh një mjet tjetër për të bërë diferencën, të duhet të gjesh një mënyrë tjetër për të bërë diferencën, të duhet një huk tjetër për të kapur klient edhe për të bërë dallimin tek. Shikon? Pra, morëm dy modele biznesi. Një i pari ishte që dinte suksesin dhe e kishte në mënyrë të organizuar, të sistemuar dhe i dyti ishte që e kishte në të kaluar në ato aktivitetin dhe tani po ka rezultate. Po biznesi yt, cili është shkaku që biznesi yt ka sukses? Të lutem mos më thuaj që produkti jot apo shërbimi jot është i mahnitshëm edhe kjo është arsye pse ti ke sukses në biznes. No, është totalisht ndaluar. Nëse kjo që thua ti është e vërtetë, atëherë
McDonald's-i nuk do ekzistonte si kompani. Pare, zero, ishte mbyll. Pse? A është McDonald's-i produkti më i mirë në botë? A është hamburgeri më i mirë në botë? McDonald's-i, askush nuk mund të prodhojë dot hamburger më të mirë në botë. Kështu që për një gjë, shkarko falas, business check-up, është një formular që unë e kam ndërtuar në bazë të pikëve, dhe ti do të vlerësoj biznesin tënd në aspektin e ku ndodhesh tani. Është një pasqyrë shumë e thjeshtë për të parë se ku ndodhesh tani dhe për pikët që ke në aty ku ndodhesh ti, merr dhe rekomandimin e duhur për etapën se ku ndodhet biznesi jot. Okej? Okay? Shkarko falas dhe komento më poshtë, më jep numrin e pikëve të tua.